Tari, e acilea șmăleșia. Un dată pregătiți ni lâng, ci dată și doroi ne nieri vetem păr tre diți. E cuptove, vetem păr tre diți. Tani, de gionir, se chiar te rățișme. Păr para perândime, ne fund të bine zângret, ti duet a bășt prinsin të dashurohet me gy. Do me them, a i duet atë puthi. Zduhet jetë një puthi do si do, do t'jetë puthi e vërtet se dashuris. Dhe nëse i të puth para perëndimit në fund të vitës së tret, ti do të mbetesh përgjithmonë njeri. Por, nëse i nuk të puth, ti do të shndërrohesh përsëri në siren, dhe do të më përkasësh vetëm mua. Ju Ariel! A u morën besh në të dyja? Por nëse kthehem në njeri, nuk do të rri do të më me timat dhe modrat e mi. Kjo është e drejtë. Shburin tënd. Jeta është e mbushur plot me zgjidhje të vështira, eh? Apo jo? Dhe tani dhe një detaj tjetër i vogël. Nuk kemi diskutuar ende për mënyrën e pagesës. Nuk merr asgjë pa paguar, dhe ti e di këtë, eh? Po nuk kam se çfarë. Do të kërkoj ndonjë gjë të madhe, thjesht një kujtim tënd, një çikërrim. As nuk do të janë thjesht mungesën. Ajo që dua unë nga ty është e ke kuptuar mirë, shpirt. S'do të këndosh më, s'do të flasësh më, kur më. Por po të mos flasë,